Tetova mbrëm ka thyer rekordin e ri me ajrin e ndotur të cilin e shënoi para disa ditëve, kur kishte arritur në 996 mikrogram për metër kub grimca PM10. Natën e kaluar, shifrat kaluan mbi këtë nivel, ndërsa softueri që tregon të dhënat numerike nuk numëronte numrat katërshifror. Gjendja alarmante me ajrin e ndotur në Tetov u vërejt në grafikonin e publikuar në faqen zyrtare të Ministrisë së Ambientit, ku trajektoria kishte prekur nivelin prej 1000 mikrogram për metër kub. Ky përqendrim i grimcave PM10 kishte kaluar për 20 herë normën e lejuar sipas standardeve evropiane, të cilat limitin e kanë vendosur në 50 mikrogram për metër kub. Këto shifra vinë në të njëjtën natë, kur mbi 20 organizata joqeveritare nga e gjithë Maqedonia organizuan një protestë para qeverisë ku morën pjesë mijëra qytetarë. Protestuesi drejtuan gishtin ka ekzekutivi si fajtor kryesor që, si që tha, lejon ndotjen e ajrit tani më jo vetëm në Tetov, por në më shumë qytetet të Maqedonisë. Në rajonin e Pologut, fajtor kryesor si pas ekspertëve dhe si pas Institutit të Shëndetësisë Publike, është fabrika Jugohromit. Menaxhmenti i kësaj të fundit mori një vendim vullnetar që të ndërpres prodhimin nga 31 dhjetori deri në fund të shkurtit. Por OJQ-t nga Tetova insistojnë në një vendim të qeverisë që do të detyronte Jugohromin të vendosë filtra dhe derisa të bëhet kjo, fabrika të mbyllet përkohësisht. Gjithashtu nga komuna e Tetovës kërkohet dislokimi i deponisë që ndodhet në këtë qytet, si dhe regjim në komunikacion.